Partia Socialiste ka vendosur t'i japë mbështetje të pjesshme kërkesave të Partisë Demokratike për ngritjen e tre komisioneve hetimore. Në seancën plenare të sejntes, ligjvënësit socialistë do të rrëzojnë me votë nisjen e hetimit parlamentar për çështjen Begeti, pasi është pjesë e shqyrtimit të institucioneve të drejtësisë ndërkombëtare. Shpresoj që edhe Partia Demokratike të kuptojë që në këtë fazë të proceseve gjyqësore të arbitrazhit apo në gjykatën evropiane të drejtë njeriut, interesi më i madh që duhet prevalojë është interesi i Shqipërisë. Pra unë nuk mendoj që edhe Partia Demokratike mendon që ne mund t'i bëjmë shërbim një individi, sepse çështja e fjalës është individi përballë Shqipërisë. Dhe Shqipëria duhet vazhdoj të mbrojë interesat e saj. Mbështetje socialiste do t'i japin për dy komisionet e tjera hetimore të kërkuara nga opozita, atë për incineratorët dhe për zgjedhjet e 25 prillit. Por edhe për këtu socialistët kanë kushte, rishikim të objektit të hetimit. Për rastin e komisionit hetimor për zgjedhjet e 25 prillit, Balla thotë se nuk ka arsye pse të paraqitohen zgjedhjet, si kundër kërkon opozita. Që në titullin e komisionit do thua që është shkrirë shteti me Partinë Socialiste dhe ti më kërkon mua që unë të votoj një gjë që jo vetëm unë, po të gjithë shqiptarët e dinë që nuk është e vërtet, atëherë duhet të shkojmë drejt një formulimi i cili bazohet mbi parimin e presumimit të pavarësisë dhe duke shtuar, le të themi atë fjalën kyç, pretendimet. Partia Demokratike vjen me disa pretendime. Atëherë të shqyrtojmë gjitha pretendimet që lidhen me çfarë? Me çështjen e patronazhimit, me çështjen e administratës, me çështjen e fondeve publike, por këto janë duhet të prevalojë parimi i pavarësisë dhe të hetohen pretendimet. Kreu grupit kuvendor të Partisë Socialiste tha se në seancën e sejntes, vota për tre dekretet e Presidentit të Republikës që ktheu për shqyrtim në kuvend, akti normativ për menaxhimin e sistemit buxhetor, ndryshimet në buxhetin e vitit 2021, si dhe dekretin e ligjit për të huajt, do të jenë kundër.